Po më një herë, vetë sa është na vizat. Po. Për çfarë merr? Kroaci. Për punë apo studime? Jo, për punë. Çfarë punë? Punë, çështë normale, si krejt njerëz, si shqiptar. Po kam shkuar për arsye se këto nuk të jepet mundësia me punu ashtu çuç kemi çep për shembull në Arinia në Kosovë. Kur më koni i ri, s'ku mujt me dal jashtë, a që ta është i zdi shka lypjën atje. Po në të kishu është mundësia me shkutë? Jo, se shka dal. Pse? Kam dy vjetë, në nuk kemi rrimë aty me nëjtën, rrimë atë temë. Jo, që që arsyen, me thonë se kam mjaftë në vendin tonë, që kam material që na me kontribu dhe në këtë rast me kriju. A me thonë, kjo është arsyja. Kom vendin tonë që ne më kom këto. S'kena nevoj me zjetë jashtë. Pjesa e ofrimit punës është dishka institucionale, dhe bese që s'jena shumë në fortë në këtë pjesë i shtetë, po për pjesën që edhe në ena pjesë e shtetit, dhe me thonë si barësi bashkë me to, edhe na mundem mi jopë dishka shtetit edhe pse ajë nuk në ofrën fillimisht. Valla jo që asë letë. Pse? Vesh nëse e shofë zorin, po më pëlqen me ne jam. Pa, po menon që është mirë. Shpresoj që ka më bo mirë, angazhona për më bo mirë. Ju më konë jashtë dhe ju më ardhë këto se veni ma mirë këto. E pëse? Ma shlirë. Shumë të madhe... Ja, këto është ma shlirë. Atje shkonë për nënë, këjtë për është ka i për nënë, du të mi aqë u postës, atje mi pak u qekat. Kështu se kështu për nënë edhe e ki pak ma lirë, e ki këtë senet ma mirë. Njerëzit ju pak ma qece atje. Shteti punët nuk i japë, kështu se përmjesin shkollët kryjnë, fakultetët këtë kryjnë, amo pa punë. Lajmi.net